Radio. Albania Radio. Ja, pra ku jemi në këtë program që sa herë thotë që s'është e hënë dhe mohon, aq më shumë ju a kujton që jo vetëm që është e hënë, po dhe s'ka mbaruar akoma. Edhe pse Blerina, njerëzit modern nuk e kanë më inatin me të hënën, e kanë me gjithjavën, po. 10 kriterë që duhet plotësojnë kandidatet për drejtorët e policisë shtetit, meqense na frymzoi kjo ngjarje. Po. Ne vetëm na frymzoi, po na dha shembull konkret se si duhet si duhet jemi dhe si duhet sillemi. Fal. Cilat janë 10 kriteret pra që duhet plotësojnë këta kandidat për të për qenë drejtor të policisë shtetit, kriteret reale po them, jo kriteret që kanë shpallur ata me gjasme. Po, edhe të frymzohet kushdo. Kriteri i parë është që të kenë hapur të paktën një herë sirenën e makinës për qefin e vet dhe jo për punë. Së dyti, duhet të kenë respekt për fshikësen, edhe nëse kjo do të thotë të urinosh në përporte institucionesh. Fshikësa vjen e para. Të kenë nofkën etik dhe integritet në telefonat e bosëve të krimit. Të mos kenë, se thamë të kenë, tani të mos kenë këtë në mbiemrin e tyre, të mos kenë asnjë lidhje gjeometrike, si po them kot, rumbullaku, rrethi, ose me atë frutin që kur e prek të bën me gjak. Strumbullak. Është ajo. Atë frutin unë nuk e njoh. Kam refuzuar gjithmonë të prezantojmë atë frutin. Të ketë eksperiencë disa vjeçare në ruajtjen e rendit dhe zbatimin e ligjit në përdasma të Shqipërisë së mesme. Do të ishte mirë që diploma e shkollës së lartë të mos ishte fare domosdoshme, por duhet patjetër të di si të thot, kupa me kapak. Kupa pa kapak, pa ju marr goja. Kaq mjafton. Diplomën e shkollës së lartë skualifikohet nëse e ka. Pra nëse ka, nëse ka diplomë, po. Por në vend të diplomës e kemi bënë një test shumë të komplikuar që është kjo puna. S'mund ta fusim kështu pa test fare. Po një test gjuhe, do të thonë si e përdret gjuhën në gojë, do ja bëjmë patjetër. Të ketë duhet të luaj rregullisht rulet ruse në kohën e lirë. Pre vërteti? Po sigurisht. Ruleta ruse është vetëm një. Po, duhet patjetër pre vërteti, po. Të ketë një uri teknologjike dhe sidomos të ditë pyes ChatGPT-n çfarë është sistemi Teams. Duhet që të ketë aftësi në leadership dhe menaxhimin e krizave. Me fjalë të tjera, të di si të bëj koka turku. Të mos ketë alergji dhe skuqet të lëkurës prej uniformave dy lekshet policisë, se tendera do bëjmë, po nuk është që do përkthehen në rritje të cilës. Unë kam idenë që këtyre u apresin me porosi. A, po pra. Po, nuk u apresin si, nga të me porosi kastile. Po thua që a bën kastile ashtu që të kruan. Që të kruan dhe më shumë se ushtar, se më falë se policisë. E kuptoj. 10 ndër 10 kriteret që duhet të plotësojnë kandidatët për drejtorët e policisë së shtetit është edhe që të ketë aplikuar, pra kandidati duhet të ketë aplikuar për lotari amerikane të paktën 5 vitet e fundit. Dhe së fundmi, për sa më takon, duhet të ofrojë çdo milimetër të gjoksit për dekorata, medalje dhe objekte të tjera të huaja. Mirë do ishte që ta ketë edhe pra tjetë edhe të ketë edhe një kod interesant në Sky, si ishte ai program i famshëm. A po ai. Po. Që i mori gjithë më qaf. Tani, ECC. Sky, po, imagino se... Se zdesha ti bëja reklam ECC, sot i kësa ndërtesës këtu martin, se dijon që është Sky ECC. Shiko, kur e përzgjedhim këtë mister drejtori? Mister policia shtetit. Nuk e kam idenë. Besoj kur të vendosi i madhi. Këtu asgjë s'bëhet pa vendosur i madhi. Se një katër të tjerë ishin përjashtuar para një 3 orësh nga kjo gara, se nuk plotësonin këto kriteret që sapo tham. E kuptova, nuk është se kërkoshin nga SPAK-u ose këtë emrin përgjime. Jo, ishte kështu që duhet ishe funksionar i policisë shtetit dhe njëri si ishte. Domethënë disa kritere kështu. E kuptova. Po nisa, aty nga 14, 4 ikin, ka akoma 10, do bëhet se tani mirë, që ajo është shortlista. Që ajo është e vendosur, është e vendosur. Pastaj do jetë Mr. Buzqeshja, Mr. Fotogenia dhe të gjithë po garojmë për këto dy çmime të dyta dhe të treta, sepse i pari është vendosur. Okay. Por kjo mania për të bërë gjas me cigar, e kuptoj unë se duhet bëjmë sikur ka gar. Por mania për ta bërë me shumë veta. Gar. Pra, kjo mania për ta bërë me 14 veta, për shkakun më duket pak e lodhshme. Po.
Por le themi që lufta për mis busqeshjen është e fortë. Kolo, të thash që është një periud, kjo është atori, ka qënë pak i avasht, i nga dalt, me lajme, nuk pa shumë gjarje. Ashtu ishte të keqen. Kështu që prendaj në ashtë dashur edhe këtë konkursin, ta zhvillojmë në disa faza. Hajde një shplare. Tani një shplare, si thot Arteni, me një zotni burë, që quhet Ezekiel Pajlhe. Dhe ka një këngë që nuk ja... Se ke atë prapë, o Martin, dhe shkë punë. Se më fut gjithë më në komplikacione jetën. Po e gjeti, po është mirë. Se kjo më dëgjot, ka një 20 minuta që më dëgjot kjo këngë Arten. Dhe s'po ma lëshon se... Me Lopi, e thotë kështu? Po, kam pasur një komshie me Lopi dhe ma sjellë në mend gjithkohon. Një me Lopi dhe një Penelopi.